Flasim na mediat në publik. Veç me qato më marrë policia dhe sistemi i drejtësisë, veç ka një javë me kry storie që del, ishim konë në atë part në vend. A din që ka raste, për shembull, ka njeri që del, thot, me video është, thot, mu ma ka marrë filon polici shpinë për fajde, burë. A ja alo policë punon. Kupton? Policia komandant. Kupton? Do të Ose ki rastin tjetër, për shembull, polici që është shef për drogë në Rrafsh Dukagjinit, për shembull, del që ka marrë autorizim për një person i cili ka ndales prej, është në listë zezë të amerikanëve për me ja marrë lejen me armë. Do më thonë, del storia kur s'merr masa. Ose ki raste tjera, për shembull, qa më thonë, bur, unë s'di qa bën as inspektorati policor, s'di as qa bën Oh, krimet ekonomike. Krimet ekonomike, do më thonë, këtu unë e pe di çka është. Këtu ky vend shoq u met pas zot shtëpie. Ku të thëmë pas zot shtëpie, as i babës si ty në herë që ku hi mrena u kull dy herë, edhe e kanë ditë krej robt e shtëpisë në thojza që kanë pas me bo, familjar. Ky vend u met pas zot shtëpie në atë kuptimin për me dhanë përgjegjësi dhe me lyp llogari. Do më thonë, na kur nuk e kemi, se maj menun si gazetar që e kemi për shembull një mbledhje më majt një bilanc çka kam rri ky shtet. Ose një takim për shembull krejt instancat të sigurisë vendit për më dalë më këshilli i sigurisë të vendit më dalë më mbledh me pa për shembull me ditë qysh është situata, ka jem, çka jem të rrezikum. Po dhe në kushte normale, që kjo ndodh në një 2-3, në një 2-3 për çështjet pozitave të veta. Raste. Ndodh kur ka fjalim vjetor të presidentit. Duhet për qef më mbledh ka me kështu qysh i kur kuvendi mbledhet për një temë të caktuar, o kuvendi nuk është ka funksionon, do të thonë dy legjislaturat e fundit janë për faqe të zezë dhe ajo e mrama, po më dyjat janë të shkurta dhe të këqija, ajo e mrama që ka qenë, që ka kry një mandat plot, kalon të lashë shumë. Nëse ka Task Force ka pas ma herët e kemi mshel, prokurorin speciale është pa pare, pa zyre, pa bashkëpunëtor profesional me 110 të lashe. Nëse Florenti nuk e din që punon IPK-ja, nëse janë do të telashe serioze me mekanizma ekzistues, a i është dashtë me thonë që byroja është që ajo që ka mi kthjell senet. A është veç një listë e rrogave, kanë mi dhonë një Excel rrogave qaq. Friksohem se praktika qënë të ajo, që kjo ka më kanë veç një listë e rrogave dhe një organi i në vijim të tillë. Ne edhe pa byro, ka kishim mujtë me dhonë shembuj që po bëhet një farë, me thonë, një farë reforme apo një farë reforme thellë në institucione, edhe pa ligj për byron, edhe.